Në një cep të Sicilisë perëndimore, një supermarket i vogël vritet në mes të katundit, kur kush nuk flet. Dikush madje përpiqet të devijojë hetimet. Hapasapi, dëshmi pas dëshmie, herë të ndershme, herë të cunguara dhe herë të rreme, duket që kapiten Boldi arrin në një arsyetim të logjikshëm. Arsyeja pse është vrarë ky supermarket i vogël është ndershmëria e tij. Por çfarë pune ka prishur ky supermarket dhe ndershmëria e tij? Që të bëhet njëkohësisht edhe kjo vrasje në mes të katundit. Dita e Kukuvajkës është romani i njohur i shkrimtarit të famshëm Leonardo Sciascia, i botuar në vitin 1961 dhe atëherë kumboi me një retorik të jashtëzakonshme. U duk sikur fenomeni apo dukuria e mafjes rrezikonte këdo dhe shteti, madje dhe instancat të brendshme të qeverisë italiane heshtën për shumë kohë deri më sot. Edon Cezari e ka përkthyer këtë roman, e kemi sot në vitrinën e librit.